Një mbrëmje lutjeje në këtë periudhë të vështirë që është duke e kaluar e gjithë bota për shkak të pandemisë COVID-19, por edhe për më shumë shpresë e gëzim në këto ditë festash, bëri sërish bashkë artistët Luiza Xhuvani dhe Kristian Koroveshi në kishzën Lindja e Krishit të katedralja ortodokse. Lavdin tënde që jetë e tregojnë, dhe u i tërë që ndronin në nështruar. Gjithë kryesët me frikë e shikojnë madhështin tënde të shenjtëruar. Të lutem me lotë dhe dritharim, o Zoti shenjt, shpëto shpirtin tim. Teksti fetar me poezi të Ilirian Zhupës, Timo Fllokos dhe Johan Vupës u ndërthurën nga artistët duke ju drejtuar figurës së shpëtimtarit për vitin 2021 për më shumë dashuri dhe paqe mes njerëzve. U bëm bashk për t'ju lutur Krishtit, u bëm bashk në një formë artistike dhe u bëm bashk në një formë sociale. Që në ditë të tilla, si që janë ditë festash, bëm bashk gjithë dimensionet e qenjes së njerëzit. Bëhet bashk arti, bëhet bashk besimi dhe bëhet bashk shpirti, sepse dhe vetë besimi në konceptin tim është një akt dashurie. Fjalët e mia humbasin edhe shuen, nuk u bën tënde plot me dritë dhe madhështi. Si mundet me fjalë të thuen misteret e shenjtë të qijive pa kufi. Ndonë se një mbrëmje poetike, në të cilën u bën bashkë artistët dhe këngëtari muzikës bizantine Theodor Peci dhe atë Anastasi, si në një liturgji fetare për të uruar të gjithë njerëzit për më shumë gëzim dhe mirësi. Unë uroj që të ketë sa më shumë dritë, të ketë sa më shumë dashuri, paqe dhe shpresë. Lavdi atit e birit e shpirtit të shenjtë, tani e përjetë, e njëtë jetëve. Amin.